Sot e prajmë të datë 31.03.2017, si çdo ditë tuaj së neve, në për aksione humanitare. Sot aksioni jun është për 15 familje nevojtare. Kemi komunën e Pejës, Istogit edhe të Malishevës. Donator edhe i aksionit të sotit është vllau jun Dritoni me banim në Gjermani. Jenë 15 familje. Po startojmë me Pejë, pra jemi në Pejë, në fshatin Milovanc, te familja e prend Berishës gjashtantashe. Po shkojmë, t'ja dhurojmë një pako edhe me i pa pamjet gjendjen e saj së sjetër. Prene! Prene, ke moru bukën të na plët vjetën, mëse këm ditë që është jetën edhe këtë jetën. Që ka shpia jëtë? Po. Ok, jam unë me pa. Po, po. Ka të zënë e pak të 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 Alfred? Po. O Alfred? Vetë dhe. Alfred? Ma e pëtërën? Shqe. Ma e mirë. Alfred. 32. 32? 30. Mashallah, mirë. Shqe ki punë? Zotit rujë. Hadë kaloshin mirë. Pas aty marrëm rrugën për Istogë.